الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأتم التسليم، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Allahu ne falenderojmë, vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë, paqja dhe mëshira, selamet dhe salavatet qofshin bi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, bi shokët e ti dhe mbi ata musliman dhe besimtar të cilët mundohen dhe hecin pas rrugës e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e gjykimit. Vazdojmë neve me derset tona duke përkujtu Allahun Dhul Gjelal, duke përkujtu edhe fjalet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me të vetmi qëllim që këto ditë të Ramazanit të cilët kemi fillu, fillimisht lutim Allahun Dhul Gjelal që Allahu lutjet tona, ibadetin ton, adhurimin ton, agjërimet tona të na i pranon. Kemi vazhduar dersin e kaluar lidhje me temën depot e Ramazanit, ose nga depot e Ramazanit, mrenda pikave të cilët përkujtum dersin e kaluar, u ndalëm në disa stacione. Stacionin e parë u ndalëm me fjalën e Allahut Dhul Gjelal dhe me agjërimin. Pastaj në stacionin e dytë folëm diçka nga hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në stacionin e tretë vazhdojmë dhe përkujtojmë edhe disa nga veçoritë e agjërimit. Sonde do të mundohemi që të ndalemi në stacionin e katërt, ku ky stacion i katërt është me plotësimin e agjërimit tonë. Nëse dojna ne të agjërojmë dhe të na plotësohet agjërimi, duhet të kemi kujdes nga 6 elemente apo nga 6 sende. Sikur se na kanë thënë dietarët, edhe na mundohemi që këto 6 elemente në stacionin e 4 të kujdesemi që agjërimin ton mos e dobësojmë, agjërimin ton mos e njëllosim. Sepse agjërimi nuk është, sikur se kemi thonë, të largohemi nga haja dhe nga pija, të largohemi vetëm se nga ushqimi dhe nga pijet e ndryshme, por agjërimi ka edhe diçka tjetër në zemrën tonë, në shpirtin tonë, dhe në atë të cilën na ka mësuar Allahu dhe na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Elementi i parë të cilët duhet të na plotësohet në agjërimi, kanë thonë dietarët, është gadul basar, pra që ti të kesh kujdes me shikimin tënd, kesh kujdes me sytë e tu, sepse nuk agjëron vetëm goja jote, çka ti nuk merr ushqim, nuk agjëron vetëm se barku jot, por në këtë rast duhet edhe sytë e tu të agjërojnë, se për ndryshe nëse sytë të cilët Allahu Dhul Gjelal ty e ti ka falën dhe ti i qonë këto sytë e tu ati ku nuk është vendi dhe mbushet syri jot me gjunahe dhe me haram, në nuk themi se agjërimi jot është prish dhe tu ka prish Ramazani, por themi se Ramazanin tanë ti e ki dopsu, edhe Allahu Dhul Gjelal nuk është i knasht me agjërimin tanë, sepse sytë e tu të cilët Allahu Dhul Gjelal ti ka falën nuk i kequ apo nuk i ke shfrytzu mund ashtu si çdon ai. Allahu Dhul Gjelal në Kur'an, në shumë ajete kur'anore na përkujton për këtyre. Thot Allahu në surën Nur ajeti 30: Kulli lmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfudhu furujahum dhalika azka lahum. Allahu Dhul Gjelal në Kur'an thot: Thuju besimtarve që ato ta ulin shikimin e tyre dhe ti mbrojnë pjesët e turpshme të tyre, sepse kjo është më pastër për ta dhe kjo është më mirë për ta. Pra, kur na e lexojmë fjalën e Allahut Dhul Gjelal dhe kur na i përkujtojmë fjalët e Allahut, e përkujtojmë se ky Ramazan dhe ky agjërimi jon, ku na vetëm se jemi duke jetu,
duhet të kemi kujdes që agjërimi jonë që tjetë i plot, pra ta kemi edhe syrin tonë të shnosh dhe shikimi jonë tjetë i shnosh. Shikimi, kanë thonë djetarët, është qelësi. Nëse besimtari ndalon shikimin që Allah Dhul Gjelalja ka bu haram, i ka rujt pjesët tjera intime të trupit të vetë, ka rujt nderin e vetë, ka rujt sojnë e vetë, ka rujt fejën e vetë, ka rujt familjen e vetë dhe ka rujt fëmit e ti në përgjithsi. Për atë edhe, kur na e përkujtojmë, do me thonë shikimin tonë, e përkujtojmë edhe agjerimin tonë që Allah Dhul Gjelal të na plësoj dhe të na i banë kabul. Pra, nëse shikimi jonë është pa kontrol, atëherë, si kur se thamë, e dëmton dhe e pakson agjerimin, këtë sy Allah Dhul Gjelal që neve na i ka falen, na i ka falë për hajrin tonë, kurse nëse ti i keq përdor, atëherë fajn mos ja le kërkujna për posë vetvetes. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thonë Hazreti Alis radiallahu anhu, mos përqill shikimin me shikim, sepse e para është për ty, kurse e dyta është kundra teje. Pra me këtë fjalë të cilën edukatori suprem pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka mësu shokët e vetë, i ka mësu sahabët, por në mëson edhe neve që na duhet me pasën kujdes, me shikimin e parë dhe pastaj me shikimin e dytë, se çka ti ki një jetë me shiku, për atë edhe pejgamberi alayhiselam ka thonë, mos e përcjell shikimin me shikim, sepse e para është për ty, kurse e dyta është kundra teje. Pika e dytë dhe elementi i dytë, për me qenë agjërimi jonë ma komplet dhe për me qenë agjërimi jonë ma taman, është që na të kujdesimi për gjuhën tonë. Kanë thënë djetarët, alejkum bi hifdhil lisan. Pra, duhet të kemi kujdes për këtë gjuhën që ka e kemi ndërmjet dy buzave, sepse kjo gjuha ose na qënë gjenet, ose na qënë gjenem. Kjo gjuha jonë, ose na i ndreq Ramazanin dhe na i ban komplet, duke e përdorti me fjalët e mira, me fjalët e Allahut, me dhikr, me istighfar, me taube, me Kur'an dhe me të gjitha ata të cilët i nxjerr kjo fjala jote, ose mundesh me fliç Ramazanin tënd, mundesh me një llos Ramazanin tënd, duke përdor fjalë të cilët nuk i ka hije në muslimanit i thot, mirë po ato fjalë të liga dhe ato fjalë të dopta dhe ato fjalë të fliqura nuk dalin askund tjetër përpose brenda këtyre dy buzëve, e këtu është ajo çka na duhet të kujdesim në elementin e dytë, që na të kemi kujdes për gjuhën tonë dhe ta kontrollojmë gjuhën tonë, nëse dojna që agjërimi jonë të jetë taman dhe nëse dojna që agjërimi jonë të jetë komplet. Kur është piqe gjuha të cilën jemi duke e potencu, atëherë mrenda kësoj gjuhe hin disa sene që ka i bëjnë njerëzit në përgjithësi, e mundët edhe në veçanti në këtë Ramazan të i bëjnë ata. Me gjuhë të mundesh me bo gibet, me gjuhën tënde mundesh me bo iftira dhe mundesh me bo nemime, dhe me gjuhën tënde mundesh të thuish fjalë të cilët ju ma mirë se on i dini. Mirë po, edhe gibeti, edhe bartja e fjalëve, edhe fitnja, edhe iftiraja, edhe të gjitha elementet e gojës të cilët përdoren, ato mund të ndodhin sot në qeqëri, bile edhe kur muslimani është me agjerim. Është vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për punën e gibetit, dhe është vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për punën të cilët na shpeshherë ndoshta nuk e kemi bën mall se është prej gjunaheve të mëdha, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë dhikruke e hike bima yukra. Kur është vetë për gibetin, ka thonë që përkujtoj vëllau tant një send çka ai nuk e don. Kjo është gibet. Në fjalë të tjera, jemi na me një vend dhe ja bëjmë muhabetin dikujna çka s'osh me neve. Edhe kjo ndodhën, edhe jashtë Ramazanit, po bilem në këtë muaj të madh të Ramazanit, mos u mundo që të bësh gibet, ndoshta nuk e ki marrë vesh që ti ki bë gibet. Shpeshherë njerëzit në për xhamia, në për shatërvone, në për pazar, ulen dhe i kojnë halët edhe e bëjnë një muhabet, për tretin, a i tretin nuk është ati. E kur ti thote i katërtin,
mos e përmend filanin se nuk bana i nuk është prezent, a i thot, po në kur gjabe si bona, unë nuk i ashtova, unë e veç e kalzova të vërtetën që ka e ka bo. Po ti me ashtu një sen që ka se ka bo, a i ki bo i ftira. Por, ka thonë për nga mire le selam, dhikru ke e hike bima jukre, që a përmendisht një sen vlau tonë që ka a i nuk e donë. Po mirë, kish konën a i prezent në të tubim ku jeni ju. A e kështë e thonë ti këtë fjalë, ndoshta nuk do të thuishe. Por në nëse kishë e thonën, ai nuk ka qef që ti ta thuish atë fjalë, që kjo e ka emrin gibet. Gibetin veti është një temë shumë e madhe. Me fol për gibetin, nuk jemi ndarëset për gibetin, por jemi të fol si element i ditë për me të bo Ramazani jatë taman, dhe për mes me të flish agjerimi jatë, ke kujdes me këtë gojën tënde që ti mos bajsh gibet. Brenda ti gibetit, jenë edhe fjalët që na shpeshere bëjmë talje. Bëjmë talje me njerëzit dhe me hajgare. Duke i thonë njerëzive loj loj emra, që nuk banë me gojën tënde këto fjalë të thush. Talja bohët në familje tona. Hajgarja bohët në familje tona, por nuk banë atë talje që a bëjsh dikujna, sikur që shpesh ndodhë dikush, e në nëshmonë në i kanë me diçka. Ose e nënshmon duke i thonë se ti e i shmendur i e budal, ose i thot hezbe se ti e si taman, ose i thot hezbe se ti e qor, hezbe se ti e sakat, hezbe se ti e kështu, e ti e ashtu. Këto fjallë kur ti i thot ndaj vllau tënd, plus i e me agjerim, ti agjerimin tënd e këtë pësu. Ti duhesh mu mundu mes me nënshmu vllau tënd me kse fjallë fyese dhe me fjallë të cilët ja thejnë zemrën, edhe qka, pastaj ju thot njerëzive, unë e maj Ramazan. E Allah nuk është nëzër për Ramazanin tënë, kur ti e flish gojen dhe i nënshmon dhe i shan të qerit dhe ju thot lafe të cilët nuk i ka hije. Për atë, punën e gibetit këtë ras Allahu Dhul Gjelale ka përmendën me një punë shumë të shumëtushme dhe thot, wala yaqta badukum bada, e ju hibbu ehadukum men yakula lahma akhihi fakarihtumu. A dojni ju thot bëjni gibet, Allah Dhul Gjelal thot mos bëjni gibet një qetrin, a do dikush të haje mishin e vllaut vet të vdekur, atëherë le të ban gibet. Pra prej gjunë e këtë ti shumë e uren dhe nuk ke që efta bësh. Por atë edhe puna e gibetit është prej gjunaheve më të mëdha të cilët e ka përmendën vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Një ditë për ditëve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i kishë pas pa një dy veta që kishin konë me një vend tjetër dhe në atë vendi ku ishin konë kanë bo gibet. Mirë po, kur kanë ardhur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi i thot, pas keni hangër miq të vdekur. Edhe këto dy veta thonë, ja Rasulullah, s'kena hangër miq të vdekur. Thot, vallahi, thot, keni hangër, thot, miq të vdekur. Ato po bëjnë bedh, thot, nuk kemi hangër, ja Rasulullah. Thot, jam të jau pa, thot, mishin në përdham, se ju keni hangër. Thot, shtini gishtat dhe vjellni keni me pa, kur ishtin gishtat për me vjell, ju dalin copat e mishit të vdekur, thot keni bo gibet në filan vendin. Pra, kanë bo gibet, a gibeti është më keq se sa më hongër mishin e vllaut tan të vdekur. Pra, kretë këto hadithe të cilët kërcnohët për nga mire a.s. që ti mos i bësh, e ka bo për të mirën tënde. E halëm atë i për kur na jemi në Ramazan, e halëm atë i për kur na agjërem, atëherë si element i dytë kresor, për me qenë agjërimi jonë të aman është që na të mbrojmë gjuhën tonë dhe na të mbrojmë do me thonën edhe qka këtë gojën tonë se qka kina me folën edhe qka kimi minzir për kësaj gojë. Puna qitër qka është smuje e gojës është nëmimja ose bartja e fjalëve. Shpesher njerëzit kanë qef me bart fjalë prej një vendit me një vend qitër. Me bart fjalë të hajrit kjo është e lejume. E ki ngu një dërës më një gjami sot në drek, edhe e ki bartë atë djerësin të shpia, këtë punë në thëjna mirë ki bon. E ki ngu një dërës një këndimi një gjami qeter, dhe shko një kalzon familjes tonë dhe atë dërës,
faktikisht e ki barë të dersin për një gjamije me një shpi ku jeton muslimani. Por kur ti barë të ishfjallet prej një vendit me një vend tjetër për me bo fitne dhe fesat, që këtë punë nuk e lejon feja. A shpesh ere në kënashmi me këto punë. Kemi qef me nije me një mezdi shka ka thonë filoni dhe shka ka thonë agjia dhe shka ka thonë ki tjetri edhe që të fjallë me automatizën brenda disa minutave në bit pazare në qërqi shkojna të përhapna dhe ta transmitojmë dhe ta tregojmë sikur se mishde po dënë me marën. Bartja e fjallëve në islam është prej gjunaheve po ashtu të mdoja edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonën la yadkhulul jannatu annamam, nuk ka me hinë gjennet ai cili ka bartën fjalë. Ka bartën fjalë jo për hajër, por ka bartën fjalë për me bo fitne dhe për me bo fesat. E hala ma te, por kur ti o vla i dashur je me agjerim, e kur ti je me Ramazan, mundohësh me net unë në tanë ditën, a unësia jote është edhe me bartën e fjalëve. Nëse i bartën të fjalë, atëherë çka ka për Ramazanit tanë për posë unësisë? Por atë dopsohet agjerimi, një loset agjerimi, kur ti i bartën fjalët, kur ato nuk e në taman. Nga Ibni Abasi radiallahu anhuma, transmitohet se pejgamberi alayhiselam ka tregu për dënimin e këtyre njerëzive. Një ditë për ditëve, pejgamberi alayhiselam ka kalu pranë dy varezave. Edhe ka thonë, apo i shifni të divore, ka thonë, po i shopna ja Resulullah. Ka thonë, wa ma ju adhibeni fil kebir, illa wa huma fil kebir. Këto nuk po bon azap në syrin e juve për dhe një gjunat të madhë. Por këto bohën azap se kanë bojë gjunat të madhë. Ka thonë, shka kanë bojë ja Resulullah? Ka thonë, po bon azap i më vërë. Ka thonë, njoni prej këtyre, kure ka bo urinën, nuk është rujt prej pikave. Njoni prej tyre, kure paska bo urinën, nevojën e vogën, nuk është rujt prej pikave. E përse të pika dhe përse të pislëk shka së shërujtën dhe s'ka morë të haret si duhet, Allah i qishin vërë e bëjka azab. Po ki qetri ja Resulullah, thot ki qetri ka bartën fjalë prej një vendit me një vend qeter, ka bo nëmime për me bo fitnë dhe vesat edhe për atë po bohët azab. Atere, na kure përkujtem këtë gjuna, ki gjuna nuk bohët me dorë, as nuk bohët me sy, as nuk bohët me kam, për bohët me shka, me këtë gjuhën çka është ndërmet dibuzave, çka na duhet me pasën kujdes që këtë Ramazan çka kemi fillu mos e njëllosim dhe mos na mashtron shejtani. Pre punëve tjera të cilët dëshëm të përkujtojmë dhe është elementi i tretë për me qenë agjerimi jot i plot dhe mës me qenë noksan, është kuf sema ila kulli me kruhin, ke kujdes dëgjimin tantë ta kontrollojsh që veshtet tua mos dëgjojnë fjalë çka nuk është razi Allahun xhallal. Se ti kimë dëgjuat diçka me këto vesh, por atë çka kimë dëgjuar bën dëgjimin tan që qete Allahu razi dhe qete pejgamberi alayhis salam razi. Se boll veshët e tua ndoshta kanë ngusë ende jo të mira gjatë 19 muajve. Dikush me dashje, dikush pa dashje, kanë ngu lloj-lloj sende me këto vesh. Po marë parasysh, a janë qalgia, a janë muzik, a janë këto, a janë ato. Veshët e tua kanë ngu me dashjen tënde dhe pa dashje, në shtëpien tënde dhe jashtë shtëpijës tënde. Mirë po, mos bote edhe ki Ramazan që ti e duke agjeru, prap veshët e tua të një losën dhe të përlongën me fjalë shejtanit dhe me fjalë çka nuk është razi Allahu dhul xhelal. Atëherë çka? Nëse donë të veshët tua të të ndihmojnë zemrën tënde, mundohu nëse s'di me lezu Kur'an, bile ngo Kur'an. Nëse nuk mundesh me shkue, me ngue dersi dhe një hoqë, bile më shlojet një CD, një kaset dhe ngo ders. Ma mirë me ngu ligjerat dhe ma mirë me ngu ders e me ngu fjallë të Allahot Kur'an, se sa me ngu fjallë qëjtanit e ta zbehish dhe ta nxish dhe ta njëllosish agjerimin tant. E Allahu dhul xhelal neve në mëson edhe për këtë gun, edhe për këtë sy çka përmendëm, por edhe veshët e tua duhet me pasën kujdes dhe dëgjimi jot çka është duke dëgju. Për atë Allahu dhul xhelal në Kur'an thot wala takfu ma laysa laka bihi ilm in sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allahu dhul xhelal në Kur'an thot duhet me pasën kujtesh, vola tek fu ma lejse leke bi ilm, edhe ti mosu ndal dhe ti mosu ano dhe moshko ka ajo qka ti nuk ke dituri. Sepse
dëgjimi jot dhe shikimi jot dhe zemra jote, kretë këto punë një ditë kanë me dhonë përgjësi dhe do qenë përgjëzës dhe kanë me dhonën gjeva para Allahun dhul gjelal në ditën e kiametit. Në ditën e kiametit kanë me folë dorët e tua, kanë me folë kontët e tua, nuk folë më goja atë ditë, edhe sitë e tu kanë me folë ku kanë shku, edhe veshjet kanë me folë që ka dëgju, edhe dorët e tua kanë me folë që kanë prek, edhe kontët e tua kanë me folë në ku kanë shku, për atë nëse ti e me agjerim dhe je duke agjeru, ke kujdes pra me gjymtyrët e tua se shka je duke bon. Pre punëve tjera të cilët deshëm të përkujtojmë, a është plotësimi agjerimit, është elementi i katërt, kuf bekjet el gjëvari, pra ke kujdes dhe kujdesu për gjymtyrët tjera të trupit, në këtë rast e kam qëllimin për dorët e tua dhe për komët e tua. Do me thonë, me këta dorët e tua, që ka Allahum t'i ka falen, ke kujdes, mos i fliqish të dorë, e të bajshë dhe një punë, që ka nuk i ka hije muslimonit t'i banë. Me këta komët e tua, kujdesu se ku je duke shku, se agjërimi jatë nuk është si kur se thamë, vetëm se mundal për ushqimit, e qëka është në vendet të cilët nuk i ka hije të shkon muslimoni, për atë duhet me pasën kujdes që edhe dorët e tua ku punojnë gjatë ditës të punojnë halal, edhe komët e tua ku jetë duke shkon punë të punojnë halal. Se nëse me dorët e tua e fiton qatë rëskë me haram, ati e me agjerim, qëka mbet për agjerimit tonë, kur dora jote ka fitu, do me thonë qatë kashoret e bugës me haram, Allahu dhul gjelal nuk është razi. Pre punëve tjera të cilët deshëm të përkujtojmë, a është plotësimi agjerimit tant është që ti mos ta shpeshtosh ose e la jes të këthiru minë të am, kanë thonë djetarët që ti mos e te prajsh edhe me ushqim. Po pse mes me te pru me ushqim, masi Allah i më pas ka bo mu halal, masiftarit unë të haj. Po, ta ka bo Allah i halal që të haj si masiftarit, por mos e te pra, se si ta te prajsh, s'munësh edhe mu falj, si ta te prajsh, ka me të marë gjumi, si ta te prajsh, se në vishë edhe me falj të ravin, si ta te prajsh, se në marë që edhe frim, si ta te prajsh, ndoshta edhe ki me pasën pasoja në shëndetin tantë, atërë tip shtipja, tip sheqeri, edhe ma kesh ki mu boti për trupin tantë, atërë Ramazoni nuk ta pas ka fajnë, por ti vete ki e fajnë, sepse e ke te pru me ushqim, neve feja jon, islami jon, kitë din jon, në mësën se edhe ushqimin kur ta hajmë gjatë iftarit, por edhe gjatë sifirit, mëse te prajmë te për me haje dhe me pije, se kime dëmtu lukëthin tantë, kime dëmtu edhe trupin tantë, edhe shëndetin tantë. Kritë të punë, kur ne i përkujtojmë dhe vlazni, që Ramazani jon të nëbohët më komplet, që Ramazani jon të jetë më i pranum. Edhe pika e gjasht dhe elementi i gjasht, për me qenë agjërimi jonë më i plotë dhe më tamam, kanë thonë djetarët, e njekune kalbëhu batë liftar, mu alli kanë bëjnë el khaufi war rijar. Elementi i gjasht, kanë thonë djetarët, është që tjetë zemra jote mas iftarit e lidhur në dërmet frigës dhe shpresës. Kur ti ki agjëru të në ditën, dhe kur ti e ki bo këtë agjërim, për Allahun dhur gjelal, mas i të bëjsh iftarin, zemra jote tjetë e lidhë në dërmet frikës dhe shpresës. Qëka dhe me thonë frikë? Frikë dhe me thonë, a thu Allahi më ka bo kabul këtë ti që kam agjeru. Edhe shpresë, qëka dhe me thonë, me pasën imit, se Allahu dhul gjelal, insha Allah, këto i baditi që ka ne i bëjnë atë ne i bëjnë kabul. Se na shpresënë, nuk jena 100% sigurt, nëse dina se Allahu a do të na pranojë një Ramazan. As nuk e dimi se a do të na pranojë një ditë. Por, kur ta bëjmë iftarin, ta kemi zemrën e lidhë dërmet frikës dhe shpresës. Frikohemi që inshallah, o Allah, unë ndoshta, se ku mbo të mamë këtë agjerim të në ditën, ku nga bu dikuni, por vetëm rahmeti o ti madhë, edhe unë e kam shpresa të ti dhe kam imit, që inshallah këtë agjerimin tem të më bëjsh kabul. Në lusim Allahun dhul gjelal, si gjdoher që Allahun luqe tona të nëj pranon, lusim Allahun dhul gjelal që i badetin ton kabul të nëj banë, lusim Allahun dhul gjelal këtë Kur'an që ka imi duke lexu, këtë agjerim të cilin jemi duke mbajt, edhe të gjitha adhurime tjera të cilët na i bajmë, por edhe këtë namaz të natës të ravis të cilët mundomi dhe e bajmë, inshallah Allahu dhul gjelal, të adhurime dhe këtë ibadetet të na i pranon, e kulli kauli hadha, wa stakfirullahi li walekum, wa li sa'iril mu'minina min kulli dhanb, fastaghfiruhu, innahu huwal ghafurur rahim.